një korikut plot 536.000 pensionistë në të gjithë vendin do të përfitojnë nga rritja e pensioneve. Pensionistët në fshat përfitojnë rritjen më të madhe, në masën 15%, ato në qytet rritjen me 10%. Në fshat pensionet e plota minimale nuk do të jenë më të ulta se 5200 lek në muaj, ndërsa në qytet jo më pak se 9500 lek. Efekti financiar që përfshin rritjen e të gjitha kategorive të pensioneve është përllogaritur nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe arrin për këtë vit në shumën e 35 milion dollarëve amerikan. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka përfunduar përllogaritjen e rritjes së pensioneve në përputhje me vendimet e Këshillit të Ministrave në masën 10% për pensionet e qytetit, 15% për pensionet e fshatit dhe 5% për të gjitha trajtimet e veçanta dhe pensionet suplimentare. Duke filluar që nesër, pran zyrave të postës, do të tërheqin pensionin e invaliditetit, ndërkohë që pran bashkive do të tërheqin pagesën e paaftësisë e cila dhe ajo kapsua rritjen përkatëse. Krahas rritjes së pensioneve, një koriku vjen edhe me shtesa në pagat e buxhetorëve, nga 4 deri në 17%. Në këtë mënyrë realizohet një nga premtimet kryesore të qeverisë Berisha për rritjen e nivelit të pagave dhe të pensioneve.